Nga jeti? Dhe në stuk që më sunga të... Himariot. Jësë jam Himariot. Po, jëmë Tiron, s'pa rritu. Tiron, së dhe rrinë Tiron. Hajde, pra se do gjetëm i qënë Tironë. Tiron, së rrinë një martë, jo rrinë Tiron. Unë jam lejë rrinë Tiron. Se ashtu e thash? Pa, shu dhe. Dhe bëhe me me. Bëqa dush. Si të duket plazhi aty, ka qenë njëtë gjithdo vitë, si të duket këtë vitë situata, nga situacion? Dersa unë jetoj këtu, kam 2 vjetë e gjysë dhe i kam thonë mirë pafshën Tiranë, them që është mërgëdhi. Tiranë, si thu mirë pafshën Tiranës për Himarën? Ja kam thonë, kam lehen pazar 3156, ti e qunim se... Rokshë ti palitet. Si mund të praktisësht Tiranën për Himarën? Se s'kam qatë bojë mund Tiranë. Se? I kam kry gjithë funksionet, kam dalë pension. Tipit? Kam dalë pension, këtu kam pun, këtu kam shpi. Kam dhe apartamente që jam me qëra, menaxhoj biznesin. Ti që ke një Tiranës për të të vënë ekspuls, që braktis Tiranën për Himarën. Ekspuls e do të ma vesh fare nga Shqipëria. Ti thuj shikyr, ti shikyr, po sepse edhe Tirana 10.000 banor ka qenë, o bo 1.200.000, e s'ka mo Tiranës ati. Ke pa mo Tiranës në përruve? Edhe këtu Himara, ne e se pasese, s'do këtë më Himariot. Qëfar të shqetson dhe qëfar nuk të shqetson këtë vit nga situata e pushimeve? Unë di që apartamentet që kam me qëra, më filloj qërë mujë shkurt e marojnë nëndorë. Kaqë, kush di të punoj, punon të bukur. Kush di me punu, gje fjalë, gje justifikime, Shqipëria nuk bonë, jugu nuk ka shërbim, jugu nuk të mbështetë, edhe hikim pasaj nga duonë. Unë them që janë 1, 3, 4, 5, 7 media që bëjnë këtë propagandën e keqe për mu. Unë e du Himarën që i volë, e kam dashë, e vazhdoj të duë dhe për të regoj me qëndrimin tim këtu, me gjithë gru, jam këtu. Fjallë të bugra që vlem për të thonë të falenderoj shumë dhe të roj një verë sa më të bugur, Tiranës. Verë dimër, se u rëjë verë dimër, ka 2 vite gjusë, sigur ka pandemija, jam këtu.